Përshëndetje shi, besiu kam si jeni, a jeni mirë. Para se më vazhdu tek video, du mi e thonë shumë faleminesh për mbështetjen që më keni dhënë takut e funit në TikTok, në Instagram, në YouTube. Kena dalë edhe në lajme, kena dalë në TV Klan. Dhe më thonë, kjo gjë shumë e madhe për mu, të kur kam kenë fmi, kam pa shumë dëshirë me e dalën për lajme. E ma në fund, e kena arritë atë gjë. Du mi e thonë shumë faleminesh për mbështetjen, jeni më të mirë, edhe kam me vazhdu me hell shumë video tjera për ju. Në këtë video kena një video shumë speciale, Christian Aslanin a ka nis një video, si do në me shiku bashkë, edhe shikojmë si që nga thetë. Okej, okay, tash e shikojmë që nga ka njësë Aslani, ishalla nga kash në e challenge e vështirë, po, e shikojmë. Ergis që bon si e, dua që ti ta replikosh golin tim kunder Izhull Faroet. Ciao! Okej, okay, Aslani në tha se duhet me rekryu golin e ti kunder Faro Island. Po kja, a shumë e vështirë, po kam besim se dhëna me e bëhat pëllë. Gjujtë e parë, isha bëjmë gol, let's go. Ishe priti e bukur, po besoj se kam e bëjmë golin. E myta portierin krejt. Ti ba gullat, për nuk është exact si Aslani. Ej, ta gullat janë shumë bukra, po nuk është të rrë atraverë se poshtë. Aaaa! Angene! Jam tira traversës për në ka shpik poshtë. Oh, për pak ishte kanë super gol. Ej, janë super gola, po vetëm në ka të ikë traversë. Nuk e di e ishte si Aslanit, po ishte krejt trekanç. Okej, okay, kam bëjt e super gola, ishte një travers, një trekanç krejt. Tash du me bëjt 5 gjujti tjera, mas e mune me bëjt golin exact si Aslanit. Gëllu trekanç! Gëllu trekanç! Pa nuk shi përzi! Ej, kja ka Miami i tash, ashtë du bëjt e super gola. Mundësi, tonë të gola janë shumë bukra, po allo nuk e të ratë traversë. No! Okej, okay, tre gjyte e funit, let's go. Okej, okay, dy gjyte tjera. S'kanë që më thanë ma. Gjujtja funit, shanti funit, mërra traverse gol, e shikoj ma bajnë, let's go. 2 kundër 7. Vjen ekzekutimi goditës e nga këndi, Aslani! Grand gol, Christian Aslani! Qëfar gol i ka shnuar? A, bua nga gola jo! Hej, ti da gojim? Okej, okay, kja ishte video, kam provu me balgonin si Aslani, a pja nisi videon, e shikojme reagimin e ti, që nga thet, a mundet me provu këtë video, apo jo, po ishralla, e kam basi ajnë. Shumë falinere që nga shikun të këtë video, bani like, comment, subscribe, edhe i shikojme video tjetër.